gjelozi pa dashuri sot, kështu do t'a nisim sot rubrikën miqtë e emisionit Stop. Në fakt, sa gjelozi janë shqiptarët? A kanë besim ata tek partneri dhe partneria tyre? Shkojmë t'i pyesim. Ne shqiptarët jemi gjeloz si natyra të vsh. Unë bëhem gjelozë sa del nga dera, se është i bukur. Por, nuk e ngacmoj, po e shqetsova unë, të shkoj diku tjetër. Të të thoshte shiko zemra se sot po flin nga kjo shoqja ime punës. E ka kolege punë, olla, ka vite që punon me të. Sikur të flim të tre më mirë, do ishte perfekte. Edhe unë jam aty, edhe gjithë shok punë, shoqë punë. Me qënë se si e gjelosi, to është e indi të shiko zemra se unë do iki një javë me pushime, me shok dhe me shoqe, do iki mjashtë. Unë do bësha qef, do isha fri, atë javë. Unë plasa. Ja, më shfarë të shfa gjelosi. Si e gjelosi? Do iki me shokët, me shoqe, do iki një javë pushime jashtë shtetit për shkakun në një vend. Te shtëpia bëhet mirë. Do e li. Jo, jo, jo. Ai është shqiptar ti? Po, po. Po, po, do e li e tondët. Po. Bravo të koftë. Ora të flegu të doje, mba për shtype fare. Ti, ti gëllë për shokje, pësë, s'ka në të keqë. Me shokje dhe me shok, jo vetë shokje. E? Me shokje dhe shok. A, me, po mirë më edhe me shokje. Kanë që të drazë, zërë. Unë kam pështu me që jetë që këti. Unë kam kujtu të zjamë, po ke të zhvonja, po shumë. To është shiko zemra, to është të dush. Zemra më thotë të nditën, ma. Da bëndë këshu. Në me më bë pështypje. Që shne. Gjëtë të është. Po flikë kjo, nësot nga kjo kolegja punës, sepse më ka ftu kjo për darkë edhe po rrison dhe këtej. Po, kje prima na, pa i skopë se vjen mama, se e vori. Jo mërë se të shpërmushen që ko që ko me baj, se s'ko që a ban pa. Jemi gjelos, tua. Të merë. Po ti e gjelos si natyr? Ha? Ti e gjelos? Më keqja koma. Je bërti në njerë gjelos të gruaja jo? Unë për atë jo, pa i për mua. Shikon? Për në erdi jem shikon mua. Ose loti të dali me shoqërin për shumë me... Për në ku të vete? Në shpi më burë. Për mi letë vejen me shoqërin, me shoqët e tjetër. Nuk e gjej vetëm tek gjelozia e madhe, më shumë mendje hapur. Ty do të thoshte nëse pas nesër shikoj se do flet sot nga shoku i ngushtë që e kam si vlla. Do e pranoje këtë gjë? Shiko, nëse ajo si të shkarrën si marrëdhënie, sigurisht që po. Flet jo. Tani jemi të mëlej që ka frikë për natën, me nejtë natën vetëm. Shiko se unë sot do dal me shoqërinë time në klab edhe do kthehem 5-6 mëngjesit. Dalje? Po s'ka shoqëri e vëllai, në moment që martohesh, ka nevojë dhe ajo të dalë me shoqërinë e vet, ti s'do e lije. Po s'bot fjalë ti. Pse? Po kur s'dalun pse dalin ajo? Drejtat janë të barabarta.